Mreti, Alex. Po, nuk Alex. pres vllai. O vlla, kanë me Jo, fluturu, jo, me për gjithë, zotën kanë me fluturu. O, o kanë me fluturu, pasha zotën kanë me fluturu në ajër. Keni me thonë qa tu bo kjo lojë s'ka mundësi. Ore kanë me fitu O në vlla, gjë gjë kur ka mund. qenë me Suedin, unë kam qenë live. Janë 300 vetë ashtu si më ndjekin sa herë, ndoshta s'janë krejt 300, po ishin 100% janë. Edhe i kam pas thonë me Suedin, më thëshin mu, i kishte 5 koeficientin 5 se sa. Më thëshin, s'ka shans, s'ka shans, s'ka shans. O pasha Allahun X-in kam ja u marrë mor. Në kualifikim nga me shku. Fitoj krejt. O Agron Idrizi. Po për zotën, po më rob të shtëpisë, e pasha zotën nesër, nesër kam u shkruajt histori o pla. Po Alex, veç kam tani, qef me pa Tiranën ç'a do Unë me bëhet. gjithë zemër ju uroj Kosovës me fitu, po kur ti je mreti në fush nuk disrespektet mreti. Ku i hrajn kare aty Nuk kur rri vjen. jeshin për mretin, po ne s'kena, ne kena mret vetveten rë. Ne kena mret publikun, publiku do haje, do haje venin rë. Po kena në mret, më kur era presidenti turk heqëm Skënderbeun e futëm karrocë kali heqëm prej Kush e ka bo? Ha? O le, o le çështje politike, o me kena çështje futbolli, këto janë çështje politike. rë. Ministri shqiptar e ka bë met. Ka bo se ka qenë ide, ore, edhe ka bo gabim, ka kërku falje si Kosova. Ja, s'më intereson se çka ka bo ai. rë. O ishte Nuk më ide, intereson çka ka ore. bo ai. Ne na, ne ne jena tu fol për futboll. Ku Futboll kanë me lanë shpirtin që ato. Unë jam me Alex, unë thonë që minimumi dy golla kanë Inshallah me fiton, okej. Po Okej, çfarë, o hiqim, pla, inshallah fiton. kualifikimin e kena nesër. A do 1500 dollar mi fut ti? Futi. A, me Mashallah. Okej, edhe Mi unë. gjujtë 5 luanat, unë thom kualifikohet Kosova, ti qa thu? Jo, Kualifikohet jo, Turqia. unë, unë, jo, jo, nuk them unë. Unë them kualifikohet Kosova, po hum neshën e futbollit. Po si, si, po humi neshën e futbollit, Po iki nuk do Kosova. fal me me keq tani. Unë do me fut 1500 dollar, që fiton nëse vetëm nëse i bjet fik. E, Qa basti tu vunë, se s'po të kuptoj, o vlla. Jo, bas Se atë tani. tu vëlla. Jo, jo, tani. S- Okej, se tani a do bash copër fiku. Po jo, mos ka 1500 si dollar. copë, se. Unë kopil serb, ore fillun këta për arti, ato fillun, fillun të Po shoh le- me bol. a Po le kupton? komentues të Ndro mua bet, o mos, ndro mua Okej, bet. 1500 dollar fiton Turqia nesër. Edhe kur dush Alex Visha i kena vdek. nona. Kualifikohet. Ua fiton neshën e futbollit, s'di gjan kualifikohet, unë, kush fiton? Po pra, nesër kualifikohet edhe me 30 minutë shtesë, se ta ta ndaj, Ja, ja, jo me ti- X. Ja, mrapa s'di gjan. Unë po të them është Po na ministri- del X, mër, na del X. Po na është del X, si do shkojë ministri- neshja? Është ministri. A po Alex, fole, fole Alex. Po, fiton ju Po dy. vlla, po po na doli X, do shkojnë 30 minuta shtesër. Ore, Apo do të shkojnë direkt në kuptum. penallti. Jo, jo, të shkon direkt në penallti, mër. Si shkon direkt penallti? O vlla, do e vejmë kualifikohet Turkia e kualifikohet Kosova. Kualifikohet, nesër Jo, jo, mbaron jo, jo, gjithçka, jo, jo, nuk ka. Kualifikohet Kosova inshallah. Alex, a shkon direkt penalla? Unë, unë Po, për po, 90 doli X, minuta po. Alex Visha, do mi vuj Pa shtesa më burr për atë punë. Okej, Po 90 do mi minuta, po shtesa, fitoi vlla. Turkia 90 minuta ka marru punë Kosova. E, po, Okej, me shtesa. a do mi a do mi vendos 1500 dollar, 5 luana, gati unë me t'i gjujt ty ose me mi gjujt mu, nesër mas neshës, nëse Kosova fiton kundra Turqisë. Po, që merr që Gati. kalon turnin. Gati. Kalon Jo, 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 turnin. jo, qatë që që ma, mos ma luni. Po Viktor, ti e din që me hup Kosova A e nesër. kupton, o Mojsi, veç a e Po, kupton ti çfarë do me, të thonë. se a shef se doli meti, po prandaj me nuk po se me flet Alex. ma, baba, E, me. Po me Alex, o Mojsi, Po si me do ka mund me humb Kosova, po është ministri i jashtëm mrena në stadium, mor, i i i krejt hapni Turqisë. betët krejt me Luana, ka ishin Luana, hapni Po, betët re, krejt, temu. kush ka byt, hapni betët krejt, për kokë të rëp dhe krejtve. Po, mre, mre, Krejtve va pranoj po, betët, po, krejtve. Ore, Turqia, Krejtve, Kosova krejtve, janë krejtve shumë- va pranoj. Po shumë, o, Alex, o vlla. Hmm. Tregoj këtij shokut ton që Kosova i ka për momentin i ka lojtarët i ka bume. I ka. Është e Po, vërtetë. Kë Se ka? do faler. A di çfarë do Berisha bëjë i ka. stadiumi? A di çfarë do bëjë stadiumi nesër? O, inshallah, e shkyn flamurin turkër. Po ha, ne nuk e kena provu në herë që ato emocione, o men. Ora të kuptoj, Sa po të turku e ka ne provu kena- shumë ne herë. Kena provuar. Ne se kena provu në herë emocionin, o zemër. Po me Serbinë, Alex, a fitu Ne se kena provu. Në Elbasan. O Alex, a A? fitu me Serbinë në Elbasan. Po fitum, bravo. A fitu me Serbinë në Elbasan. A fitum, na? Jo. Jo, më. Si po, thot ta, ku, si si thënë këta por. Jo, jo, na fitum atjerë në Serbi, në humem në Elbasan. Po vjen ministri, kryeministri atje dhe A mo i qa shton ka punë? telefonit. O, A mo po, hey, e ditë nesër po hupi Kosova në shumë botërore, o vlla. A, a je ti i qartë? Po. Çfarë të thonë ty Aleksi? Ai do do ti se do e kuptoj do këtë Alex. Historia por po o Mojsi. O Mojsi, dëgjo. A di si është? Dëgjo Aleksin. Me të ardhë një lojtar i ri në TikTok, shtashti s'ka bo, i ka 2 lek, edhe ka qef me lyt me tyje, me të thonë hajde o Mojsi shtash, hajde lyjmë pak bashk. Edhe të kap veç, ose më kap mu. Edhe ja fut një katër TikTok ai, më për tre në dorez, edhe të mund, e nuk lu mo me ty. Po. Shkjo mundësi, që ka Kosova do japi 100%. E vërtet. Pa Ishin disha për është qind. ministri i jashtëm i Turqisë, o bish. Ti menon Unë se e është them i mamuzit dy edhe Nuk rrim kare hiç ma e pa, ne, hiç se kush është ai. Për ta s'na rruhet hiç o Inshallah Mojsi. fiton. Po ku e Po, bre, rrojmë na unë kajnë kuptoj, për ato Zio, po ti, fitojnë. me strategjinë që thu ti, unë jam me ty fiks qa menon. Po dije i gjo, Me strategji- që ky lloj shansi, ndoshta si vjen mon kur njet, kur njet, kur njet. Ti Alex desha me Kur nxe live-in njet. se më shkoj, e më shkoj live-i 1400 vet tani, o Alex. Unë desha me nxe live-in, më shkoj live-i 1400 vet figur. Të u shto do të u gatru njëri tjetrin me komente. Valla jo, kam Një besimin në strategji. Lamane 100% s'ka lidhje kurajë, unë Ndrove kam besimin mendën, e ndrove 100%. mendën se si E kam ki 100%. 1400 veta, i ki i ki 900 veta, po ndrove mendën. Taka. 926 i ke. Jo, pa di shifre. 926 Sa veta i ki. 926? Po në këtu e shoh. Vraftë Allahu 1000. Po, a pse thoni Vraftë 1400 kisha pra? 1000. Tani boni 1000. Unë i shtoj se janë do janë do mas drejtarës, rrinë fshet, të po se sa të navë, unë e I shtoj. Unë e thom Alex 2-1 e fiton Kosova. Pra një. E S'ka Inshallah. pidh nane se ka mene. Pidh nane nuk ka si ma ndro mene. Në tre një Që- kokë. Mirë aty Alex Visha, E manja inshallah. ma. Mrapan mas loje mos ma shani trapin marrë me më thonë e disha se disha. Ah, Tre tani një do në të Sa ka me dal 3 me 1? O e ti kapim Tre me një turq gol. nesër. Për Kosovën I 3 lidhim. gola? Po, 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 pra. po, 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 po. Ja si isha vetëm një fuçi me dorë. 3 me 1, 3 Si, do ti do ti do t'ja u fusim me shkelem, do t'ja Aloj u fusim. botërore, më, aloj botërore, o Alexi, ore me zemër Edhe? aty, më. Po më Ore me Chris Luka zemër. dy Edhe? switch nesër. Ore vesh një Kur e fuçi. kam thënë me Suedin, o Mojsi, kam qenë live të bu muhabet me njerëz kështu. Kur e thashë me Suedin, krejt shokët e mi shtu më shkushin kundra, s'kena shans o zi, ro, e kena zero shansin. Kur ja rrasem bam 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 bam. Pse ka pa fillu Kosovën të lujt, o Alex? Ë, A? Pse ka pa Kosovën të lujt Alex? Se di, o, o vlla, histor, o zemër. Unë, dëgjoj, me lujt dikush një lojtar i vogël tash me Unë mua. ti, gjë Unë nuk i japi 100% që të thom ha, kurse ai jep 100% o zemër. Kjo mund të Kam edhe telefona të tjera me. Mos na lën njerëz me na. Lojtarëve, Ka dush shtynë mos na lën. lojtarëve, ta Për kokë dinë ato gjikal, se për çka kokë mundësi trimit, është për to. Nuk ka të qa Për të kërkush. shkryt një histori jo vlla. Për të shkryt një histori jo vlla. Me a ban O, follow Viktor. Alban Princin o Alban. O Rizvan. Me ndroj muhabetin se na kështu e lëm. Për kokë djave kërkush nuk ka të qa më vlla. Po një më tha këtu me komente tani, nështë rreni ky me komente. Ai le më vlla, po çfarë ti? Ai komentu që që e Alban njoh ndaj Princin, person. ma ban follow se bëj dot o vlla. Edhe herë aty met. O Alex Visha. Albanin, Albanin. O Alex Po, Visha, unë ec me strategji o zia. Okej, hajde pra. Çfarë strategjie pas këtij pra, hajde. Strat, jo, jo, se kam unë, e kam gjumë lajme. Se unë s'jam kërkush, jo figur. Kam gjumë lajme që vjen ministri i Turqisë në stadium. Edhe nga që është ministri i një shteti jo të vogël, është Turqia, nuk është Greqia, ose... E di. Tani. A e ken gjuhë edhe lajmin tjetër të ju bleje krejtve ka i vilë në Bodrum atje. A e ken gjuhë edhe këtë lajmin? Po, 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 janë dhënë edhe pare. Po e fitun do ve, do do, do blejnë ka i vilë krejt lojtarëve. Janë dhënë, është e vërtet janë dhënë Po pare. dije veç i gjo, veç i gjo dije. Se koka kari si puna jon, nuk e do kush atë dheun si puna jon, i 100%. Pavarësisht se shajnë e myt në shtu në për TikTok, e shajnë edhe këto rëpqimat, se ka sa dush rëpqimat. Po, më vlla. Po dinja, se ma patriota se gjaku jon s'ka. Kurrë në jetë. Po, është e vërtetë është shumë. Dinja është thanë, ne pa buk rrim të shtëpia një mojmë tjetrin. Është e vërtetë. O Viktor, kush i ka pas tifozat më të fortë në Gjermani kur ke Shqipëria? Kosova është. E, Shqipëria, këtë Kosova, këtë Kosova Pezizës ka shkuar aty. Ore vllai, po kur thu Kosova, Krejt Kosova. Allah, e ki tani dore mos ja qini rrotën. Po kur thu ti Po mirë, Kosova, kur- kur- ti nuk mund të thush Kosova, ar figur. Ti do të thush krahina e Shqipërisë, o vllai. Po E vlla. thot Kosova sepse ne e kena mbrojt bithën tonë, i kena lënë vetëm, mu me si. Jo, i ka lënë Enver Hoxha, në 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 modë. Pa, e s'ka gjë, a jena këtene? Ti rëp të Enver Hoxha. Ata Okej. pranojnë. Rëp, ti shin rëp të Enver Hoxha, na të Po shkret. ti do të ma Ja pranojnë, kur i kena gjon. pa ju të fol shqip. Më koni shmikon bashk. Ha? Më koni shmikon bashk, se s'kishmi pas kufi. A di pse nuk janë Bashk- bashk? Ata bashk them ju jam moment, të mos folur. vje keq o met, a do të copë o met, mos vje keq. A di pse s'jena qenë bashk? Sepse shta burrat e vjetër, se unë kam një me gjyshat vjetër, kur kanë çu tita rroba në Kosovë, edhe ushqime, edhe atletike, edhe rroba si në Amerikë, në Shqipni kanë pas brek shkyme dhe sandale llastiku. Edhe ju ratë mirë për një farë kohe me titën, nuk kalut kufinin, merë ka Shqipnia, ne na futi karin ai Enver Hoxha na marthej si sheni, edhe ju majt, Po, më ardha. majt rehatin, ju majt rehatin. Kur ju erë voja ke bytha ju, u bashkut prap me ne, me e thanë shqip kretrëm, se në unë e di Na bim je prej fillimit dhe E di bëri. historinë. Unë i du prap Kosovën, e du me gjithë zemër sa kufini jam është gjaku jam. Po, ne themi të vërtetën tani amë. Jo, mo Ju vlla. për 43 vjet në Gjermani Alex Zisha këta kanë pas televizor me shap na bardhezi. A, me leo best, shko shife që Po, më ta kena bani pas, njënin o, një ti Albert, me- emrin ti me Albert. ti si ka Iko qenë best si par mia, zotën, o best. Po, Me me- rop shtëpia s'du mu fut më aty në shatër. Na keni Na s'kena pas televizor deri në 90 në met, me pa bardhezi, tu pa me antenë me me kunja. Ju Ai keni po të dhe tani dy diçka. Por, ju keni pas televizor, lek, rroba, ju s'keni ardhur me ndaj punë në Shqipëni. Keni nit me Titon se kish rat pashaporta, ju i shkotën në Jo, more, pse s'na more pra ti neve, pra me na bo bashk. Po s'kena pas si më marrë se ju keni qenë sindikata apo që Jo, ore, vlla, ju se ki Enveri, Bas. Enveri s'ju maj ke juve në kontroll me na majt edhe kara tjerë në kontroll. Po shaj të Sa fol. pa me Enverin i kanë fut në burg, në burgim për jetë që i kanë prem qafë vetëm se ka vesh i palat e dikëm me thënë Kosova është e Po bukur. Viktor, kështu po të kallzoj diçka. Neve kosovarëve gjithë na ka kajt zemra po nanën Shqipëri, a kupton? Jo, jo neve kosovarëve. Jo, jo, po du me tregu diçka me di. Se ka Te unë në neve shtëpi, nga po të kallzoj, flamurin te baba jam edhe shtëpi te djali jam i ki, se ki Kosovës po e ki kuqezi. Unë nuk e pranoj flamurin blu, gam gam. Gam mu shpejt. Unë jam shqiptar. Unë jam shqiptar i Kosovës, po unë jam shqiptar. Tani atë at foli me radhë. atë- Okej, se ka thënë flamuri se- jam është kuqezi. Adem Jashari që kanë dek, ta kanë kanë dek për Edhe blu. një herë, ushtria Kështu që- e Kosovës, Unë jam ushtria shqiptar i UÇK-s Kosovës. Lirimtare është Unë jam kriju shqiptar i në Kosovës. Shqipëni, ka pas flamurin shqiptar këtu, edhe flamurin e Republikës Shqipënisë edhe gjakut shqiptar të Gjergj Kastriotit. Këtu e ke pas në krah kur ke luftu. E para, një. E dyta, ti nuk je Kosovër, ti je krahinë e Shqipënisë se ke qenë nda për benefitet e tuja, i kanë nda do njerëz këqij përpara, jo ti met se ti je djalë i mirë, unë un jam shëbandelesh, e kanë nda kur ju ka dhënë Tita për 40 vjet e na kena hongër buk mistri. Nuk na ka pru kush na i zon këne jo met i seni. E kupton? Kur ne na kanë nda kufit, na kena ardhë prapë aty, se na kena qenë fukara, Ore, pa ti vlla, rroba, s'kan pa guxu brek, as me me fut shqyzme Shqipëri kanë brenda, bashku o, edhe ti edhe dhëndër. Shifeni dasëm Kosovë ti në vitin 73. Shifem Shqipni, ë? Po në vitin 73 kesim në Brooklyn në Kosovë dasmen. Në Shqipni kanë shku me shqyzme Aleks Visha. Po e di baba e Aleksit sa burr më i vjetër edhe, se e kanë Po, baba. e, qështu, qështu që ai tu thonë ti, është e vërtet kjo, se e dim kret. Po e din kret pra. Ne kena pa marrë bidonat prej lumi, ti i vun bidonat e Coca-Colave, unë i maj men që të kohë. Bravo. Në kolq, i vish na për zbukurim, jo se ka pas gjëmën në ta. Po, se ke pa di çka Po kush i lam, kush i la ne? Kush i la ne, se unë se di historinë, po kush i la ne? Ja ta them unë çka kam lexuar në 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 arkivat e historisë, sepse u hakmar Kosova ati Aleks Visha që u vra 1200 veta në Malzi nga Kosova, u nesën, çuna tri, burrat fort, shkun Malzi të harë buk, i pren bes Malzi vran të tonë, edhe Enver Hoxha nuk i pshtoi. Edhe madje ju dha dhe deklarata, kështu, ju dha me Po, datë ne. njerëzit që vran. E kupton? U hakmar pastaj Kosova pri nati që nuk shkoi me prun, me nimu rinin që ishin Malzi Enver Hoxha, edhe nejtën veti. Për Zio. 70 vjet. Po ne e dim ha. Ai të fol pash familjen Viktor. Po më gjë dhe herë pra se po mos gjove ti atëherë nuk e di ku Jo, ke. jo, më të kuptova, më shaj të fol. 1200 shqiptar nga Kosova u nesën Malzi, me ka marrë marrë në Shqipëni. Enver Hoxha nuk ju doli zot, i vran të harë buk në dytë natë, Malzi, e din kret, Kosovar nga Shqipënia, 1200 burra. Enver Hoxha ju dha dhe medalja Për Shkodra. për për të majt mirë me Rusin edhe me Serbin. Edhe me me Kinën. Ju mort hak pastaj ke vëllezërit tuaj. U hak mort për 40 vjet. Po leo met se un un rri. Njësh. Po, jo Kosovë. Njësh. Ma vlla, po.